Mirdita. Evidentohet fakti se kjo strukturë kryesore drejtuese dhe menaxhuese e Bankës Shtetit e ngarkuar për këtë qëllim me ligj, ndonse e kompozuar me personalitete të nderuara të fushës financiare. Çuditërisht, duket se ka vegjetuar, nuk ka qenë kërkuese, kontrolluese, eficiente, përveç se siç tham, ka qenë edhe e paplotësuar. Duke patur parasysh përbërjen e Këshillit Mbikëqyrës, si qytetar por dhe si deputet, do t'u bëja thirrje personalisht profesorit të nderuar Ardian Civici, të nderuarit rektor Dhori Kule, si dhe profesoreshës Meksi, që në vite ka qenë dhe kemi patur model të një morali qelibar. Të japim dorëheqjen, vetëm për arsyen tashmë të provuar se vjedhja, shpërdorimet dhe keq menaxhimi i bankës së shtetit është evident. Ka qenë ky reagimi i parë zyrtar që vjen nga Lëvizja Socialiste për Integrim, me anë të kryetarit të Komisionit të Sigurisë Spartak Braho, ku përgjegjësia kryesore adresohet ndaj Këshillit Mbikëqyrës të Bankës së Shqipërisë. Braho dhe pse përmendi emrat e Ardian Civicit, Dhori Kulës dhe Ermelinda Meksit, si personat e parë që duhet të largohen, thirrjen për dorëheqje më pas e lëshoi edhe për të gjithë anëtarët e Këshillit. Se nuk është çështja vetëm tek fullani. Tu çështja është tek Këshilli Mbikëqyrës. Cilve u bëra thirrje personalisht, duke i patur miqë e shoke, duke edhe i vlerësuar personalisht ata që të japin dorëheqjen për parë kësaj ngjarje. Përgjegjësia kryesore për mua është e Këshillit Mbikëqyrës, deri tashti përgjegjësi morale, politike, institucionale. Nëse ka përgjegjësi penale, të e di tjetër kush. Pyetja sa një report nëse duhet të japi dorëheqjen ose jo Ardian Fullani. Braho përgjigje se nuk duhet të largohet. Gjithashtu ai bën thirrje prokurorisë për hetime më të plota në zbardhjen e këtij skandali. Për mua jo. Rastet si pezullohet Fullani, si shkarkohet Fullani, unë qëllimisht ja u theksova, ju bëra të ditura. Nëse ai vetë propozohet apo vetë merr nismën për të larguar, apo është çështje e tij. Por ligji ka të parashikuar kur pezullohet, kur shkarkohet. Djali i tij apo djemtë të tjerë kemi parë plot që bëjnë jetë sheikësh, janë çështje të tyre. Të merremi me baballarët djemtë i lëmë për më vonë. Në lidhje me nismën e shoqërisë civile që po mbledh firma për shkarkimin e guvernatorit Fullani, Braho tha se janë të pa baza pasi edhe kuvendja e ka të vështirë shkarkimin për shkak të procedurave ligjore. Deputeti i LSI-s kritikoi edhe ish kryeministrin Berisha, duke krahasuar qëndrimin e tij me atë të vitit 1996, kur i doli në mbrojtje skandalit bankar me firmat piramidale.